që ka bler arbitrat. Me tha avokat. Imagjino si ç'është bërë ke klubet tona uzun, që ti ke luajtur këtu. Me arbitrat. tani po luan Dinamo Vaznin. Gjithë ndeshjet, edhe pa para që ishte kursi me Zdenin. Na thit diçka për, na thit diçka për veten. Alale, pyetel. Po, do donim dinim dhe ndonjë sekret, që të thotë Silvinjo, pak vete, çfarë flisni me Silvinjon. Shpresoj mos jetë duke na ndjekur. Jo, me trajnerin komunikojmë shumë mirë, komunikojmë dhe në gjuhën spanjisht edhe në anglisht. Po, gjithmonë ai më vlerëson shumë për fuqinë edhe mentalitetin. Prandaj është dhe unë e kuptoj trajnerin që më sakrifikon të luaj aty ku ekipi ka nevojë, sepse po sakrifikoj 6 herë në vit, më kupton? Nuk është se jam të Granada çdo javë dhe prandaj pranoj. Dhe sa njerëzit flasin, kjo nuk është problemi im, problemi është njerëzve, të cilët aq e kuptojnë futbollin. Sokol Kushta, por udhuni. Unë të tjale e kam dikur që kur filloj po ikte në Balta, që kur filloj lëvizjet e para që vajtin në Vratësi. Është një tjale punëtor. Edhe unë, edhe kur kam shkojtur, jo tani, se tani e duan gjithë usunin, tani është... Pa tjetër. Tani s'ka shumë nevoj ai. Që në momentet e para që ai tjale kishë nevoj për në bështetje, unë e kam parë që kështë një tjale luftarak, një tjale punëtor. Dhe shdo që ai ka rritur nga vetë e vetë. Unë një këshill ose një sugjerim, si të atoj, kontarja ka një peshë, është shumë erën, ka tonë shumë në kurisë. Aji duhet të ruaj vetëm qëtësin, atë qëtësi që aji e ka tek shdo ekip që ka lozur, jo vetëm tek Granada, atë duhet të ruaj dhe tek kontarja. Në që se aji arin qëtësin para porte, për ato raste, se tek kontarja nuk mund të talësh shumë merë para porte, do talë shpak dhe sakt, do talë gjithë mon fitus, ruaj qëtësin dhe kaj. E ka rrujt, ne e ka rrujt, ne i gollë në përgjepa e kaj, se në ditë vështirë që në duhet. Shiko, a ideal ka unë për të sa raste, që njëse ju tuken shumë, por arrojnë që gjithë ato raste ta i ka shumicat, i ka fituar vetë. I ka kërkuar, shtusht, i ka për vetë i zmetë. Por njërësit duon vetëm topi në rjetë. Ose tifozat. Shu që unë... Edhe kjo këshilë... Flasë në që tjetër me atë... Këshilë nga Sokol Kushta dhe Vlembrat. Një qëtësi, si që këtë e ekipi... Qëtësi para portës. Te kontarja të e ta ashtosh që qëtësin. Si dhe qëtësi nga Granada. Uzun, që do thoi se jemi në fund të kësa intervise, do një klinim qëtë që të... E falenderoj shumë për këshilën, e cila do më dimoj shumë në vazhdim, pasi a i ka qenë lejtari madhe dhe kjo gjatë do më dimoj të eci akome dhe më para. Shumë falenderit. Uzun, para se të falenderojmë, ore kemi Çiletën këtu, nga ka një gjithë shunët, kene i shok e ekipi që është beqarë se qisi është, a lame ty, ore, Çileta, qo që i këshofi Uzunit, si s'ka pa. Në falë, ke Granada, ke Granada. Rëtullo, ullu, Çileta. Kene i qunë aty ke Granada, që fletë, qa gjuhë e fleti, Çileta? Shqip, anglisht, italisht, spanjisht fletë? Do të mësoj. Do të mësoj dhe spanjishtë. Va, unë nuk mërë me lagësirë. Uzunit të përqafoj nga Tirana, ishte vetëm për të nga cëmuar kjo. E ti pëse ishte kjo, që të eqim tensionin, që të bëjmë ato që të cokull kursa, të eqim i qetë para portës, ndeshje me cikim. Të vaj qetësin. Manush, faktikisht e arroj Uzunit të shblokohet sa më shpet, a i djallë e meriton më shumë në oshtë nga gjithë të tjera dhe tje, sepse a i është një Cristiano Ronaldo, që bën gjithë shka të mundur, a i punon shumë, stërvitet shumë, pa fund. Dhe do të vi momenti, dhe a i vetëm duhet këtë shumë pak durim, dhe dhe një femi, që të shpërthej, dhe kushpërthej, dhe shpërthej. A i e dinir dashurin e procesit, se ashtu Sokol Kushta, por sot papi ka qeni, që në thosht e gjithmone, kujdes o zuni, në ka thonë papi, i parë. Busë qeshen, u zuni pas ka ullu i vodjane, mësë është këna... Busë qeshen e ka ullu i vodjane, po, me doktorin ka lidhje pasi komunikojmë shpesh edhe është një person shumë i afërt timi dhe e falenderoj për fjalën. Të përqafojmë nga Tirana, gol, Barcelonës, gol Çekis dhe isha dhe në i fatë për Çiletën. Presim Tiranë. Edhe një paltaka nga Manushi. Falenderit, mirëpafshim gjithë. I mali ishte Uzunit. Manushi, do a bësh një paltaka Uzunit, po i doli fati Çiletës. Do të se, se kisha për Çiletën, kisha për ty më shumë. Kemi kopëmise para koma, Alisa? Unë e kam të lorat me dorë, Manush, preferencat, nuk e kam të futbolistët. U qa rritës sociale për Sokol Kushtën. Qim qa kam? Jo,